Ajo përshëndes. A pe shihni çfarë politike kanë këta, sidomos këta të lëvizjes. Këta menojnë populli shqiptar thojnë habari. Ta menojnë krejt njerëzit janë budallë. Tash para zgjedhjeve, po i rriti pak pagat, shtesat, krejt janë për vota, që 4 vjet kurgjo s'ka bo. Veç u shetit, vërc, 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 anej, vërc, knej. Kjo klasë politike duhet m'u rrëzu, sidomos këta të lëvizjes, automatikisht. Nëse ngoni Bacinur, jo, Nashta jeni mush men, e kini po, edhe mo nuk i votoni. Ta janë manipulus. Ta e kanë shkatru atë. Këta e kanë prish marrëdhëniet me Amerikë, me Evropë. I kanë ndreq me Serbi, shumë mirë i kanë. Me qatë veri këta jenë majt pak kishe demek në veri që është marrëveshje se veriu qaty, s'ka livrit për venin, se s'ka ku me janë gjitje të kun. Edhe tash del apet kishe për me rrit rrogat e tash në fund, para zgjedhjeve. Po këto budalla, një lopë me vetë, tu kollut me të, oj lopë, ha. Çka do me thonë që kjo, që e ka po Kurti që tash, e lopa mo, janë një sot pasha se u të të për vote e ka, lopa, e le mo njeri, mos i hani mo foret bocit, që të në gishtin trum me nëni, qështu ja bon të Drenasit zezën me atë Ramiz, qështu ja këni bon zezën me këtë farë binin, qështu ja këni bon zezën, levizja, jo të menu këta jenë të mirë, jo këta kanë me bon, këta kanë, këta kanë, kanë bon, ta nëndë bogel. Bogel e kanë bon. Tash nuk di çka pret gjykata vëlla. Pse si kap këta tap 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 mi vargiz mi bon grumbull aty edhe çekiçi n'dorë o pa i vet hiç ting me ro çekiçit ka 20 vjet 25 30 pa i vet kurgjo kanë argumente boll mu më kanë shpenzu shumë Se do procese do sene, avokat e sene, dhe këtë menojnë, thojnë Bacinur, milioner, besa se këta janë trushpërlom, menojnë që mu Hashimi e Samia, këta më kanë dho pare, po shabezën, as ti cent, po që normën po, në burg, krym konë, kërkur së ormën po, as i pa që donë, s'ma kanë pru këta, s'japin. Po mirë, po, me pos buxhet Bacinur, kish kandidu si kandidat i pavarun, për me hi në qatë kuvend. Edhe di që më kishe votuar. E me pas bon vaki me ma dhonë një pozit. Që to gjë kua Sveçla. Që ky veç, ky veç, qa se kanë ko. Ko kënon që shjap kish vagiz, Bacinur këta ren, dy rresht për dy. Në dyz, e apo dhe në Dubravë, e ti kisha shpërnda, edhe për e me du mi maru një burg 12 katë se si kish në zonë. Pasha besën ja kisha gërdi tjetër. A besoni? Po di që kushtojnë, me asnjë parti s'jam mo, ju kum kallzu, krejt më kanë gërdi, si kandidat i pavarur me dal, janë do shpenzime, s'muj i mbuloj unë vetë, Kështu që veç do më nal edhe me këqyrë seri. Po të kisha pas mundësi me hi në qatë vend, ministër i punëve të mbrendshme, o pasha ki ditë sotit me emra ma kohë për mu. Çka ko hojna që kanë vjedh, ja u kisha gërdit, ja u kisha zonë këty, i kishin kthy paret drejt në shtet, ja u kisha dhonë fukarave. Kisha ndërtu diçka. Edhe këta që kanë vjedh, o pasha 20 asnjë s'i kisha lshu pa i arrestu edhe pa i dënu. Po s'po kam mundësi o vlla. Qaq kishi po ju rregull në atë vend, sa që ishi përbi pasha Bacinur, ishi përbi. Po s'ka mundësi, sepse kushtojnë këto sene, edhe në pa mundësi do me hesht e do me këqyrë për seri, Veç do me këqyrë për seri shka po bohet, po besoj që ju jeni mush men edhe nuk i votoni mo këta njerëz të cilët Jau han kafshatën e gojës. Respekt nga Baca Nuri.